30% e familjeve në Shqipëri kanë të paktën një borxh. Më shumë se gjysma e tyre kanë marrë huaj nga familjarët dhe të afërmet, ndërsa 45% janë drejtuar bankave apo institucioneve të tjera financiare. Kjo ka dalë në panga një vrojtimi Bankës së Shqipërisë për pasuritë e familjeve shqiptare. 75% e huave të marra në sistemin financiar janë kredi konsumatore, overdraft apo karta krediti. Kryesisht parat janë marrë për të mobiluar shtëpin, për të bler pajisje dhe për të mbuluar kostot e jetesës. Këtu Banka e Shqipërisë ka përfshirë familje që kanë marrë kredi për shpenzimet mëdha ose të papritura, si ato shëndetësore apo blerja e një makine. 25% e huave nga institucionet financiare janë kredi hipotekore të marra përgjithsisht për të rinovuar apo për të bler shtëpi. Këtu bëjmë pjesë familje që kanë marrë borxh për të financuar një biznes apo për qëllime edukimi. Të punësuarit dhe të vetë punësuarit, si pas Bankës së Shqipërisë, janë ata që zotrojnë 74% të vlerës së portofolit të kredisë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.